quality school in Houston, Texas. Congratulations, you did it. Nxënësit e shkollës Al-Hadi për mësimin e përshpejtuar në Houston të Teksasit fituan çmimin kryesor në garën ndërkombëtare për qytetin e Sarmës. Ata folën me zërin e Amerikës përmes programit Zoom. Yeah, we had so many challenges. Coronavirus. Kishim shumë sfida si rezultati i koronavirusit dhe duhet të zbatonim udhëzimet nga CDC. Disa nga pjesëtarët e ekipit shkollohen përmes internetit e disa shkojnë nëpër klasa, po ashtu edhe disa pjesëtarë u infektuan dhe në udhëzim ndërprisin punën për disa ditë. Ishin të gjithë faktorë të rëndësishëm, por fatmirësisht ja dolëm. Çdo vit Future City, qyteti i Sarmës, një program mësimor i bazuar në projekte, fton nxënësit e shkollave 8 vjeçare nga mbar bota për të krijuar një model në miniatur të një qyteti të Sarmës me idenë për të bërë botën sa më të mirë. Me tematikën të jetosh në hënë, Gara Activity sfidoi student në 37 rajone amerikane dhe ekipe nga Kina, Kanadaja dhe Nigeria për të projektuar dhe ndërtuar një qytet të Sarmës në hënë. 22 skuadra arritën në finale në një nga sfidat më të mëdha inxhinierike në Shtetet Bashkuara, e cila angazhon më shumë se 45.000 nxënës çdo vit. Discovery, një grup që mbështet inxhinierin, ka 29 vjet që drejton konkursin. I am always impressed every year. Jam e impresionuar nga hulumtimet e thelluara të ekipeve pjesëmarrëse, nga fakti se sa të ditur bëhen për temën specifike në fjalë dhe si bëhen ekspertë të saj. And how they become experts in it. Puna në projekte mund të frymëzoj studentët për të ardhmen. Shumë rezultatet e këtij projekti mund t'i përdor në të ardhmen, siç është procesi i dizajnimit inxhinierik. Pjesëmarrësit në konkurs e kuptojnë se inxhinieria është e larmishme, mund të jesh inxhinier për mjedisin, bujësinë apo infrastrukturën. Përveç se krenar përfitoren, ekipi fitimtar siguron një shumë prej $7,500 për programin STEM të shkollës, si dhe një udhëtim në kampin hapësinor në Huntsville të Alabamës.